Me mira besimtar nga Juglindja kanë vizituar sot të qenë e Melçanit duke ndezur qirinje duke u lutur. Kjo është festa më e rëndësishme për besimtarët Bektashin dhe anvisat mbushin tavolinat me një sërgatimesh për këtë ditë. Bashkë me to edhe urimet për njëri tjetrin. Ne therim pulën, bëjmë ëmbëlsirat, mishin edhe urojmë vetëm shëndet, paqe dhe mbarësi për të gjithë. Therim këndes, bëjmë petanik, vezët, kuqe, kulace me qiqra, ëmbëlsirë, vit për vit vim, edhe këndes therim këtu. Shëndejnë, na kemë fëmija nga do të shkojnë e mbarësi. Unë jam besimtar ortodoks dhe vjen për Sultan Avrus, të uroj gjithë të mirat, gjithë njerëzit kënë mbarësi, shpresa, mos mbas kur, shqiptarë të kënë ditë sa më të mira dhe të gëzuara. Ishte dervishi Hasan Proko, ai që drejtoi lutjen në këtë teqe, i cili priti dhe besimtarët në urimin e përvitshëm. 22 marsi, dedikon me datëlindjen e Hazreti Aliut, i pari 12 imamve, gjej rastin që të uroj gjithë besimtarët Bektashi për këtë ditë gëzuar e për shumë vjetë, bereqet, harmoni, dashuri dhe gjithë mirat. Në Shqipëri, dita e Sultan Nevruzit u dekretua si fest kombëtare në vitin 1996, fest e ardhur në vendin tonë në shekullin e 15.